Qoftë lëvduar Jesu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmsore në dytë. Sot është e diel dhe jemi në javën e 4 të kohës së ardhjes. O hymë eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Fjalën shpëtuese të të gjithëve që del nga goja e Atit, merë namën e pastër Virgjër Marie Lume. Tash ty të ndriçon shpirti qiellor me hije të ngjizjes, që Krishtin hy të mbartësh, birin baraz me Atin. Kjo është dera e tempullit, të shenjtë gjithnjë e mbyllur, përveç princit e pragjit hynore i hapen. Dikur premtuar profetëve lindi para Luciferit, e lajmëron Gabrieli dhe Zot për mbi tokë zbriti. Tokë engjëjt të gëzohen dhe të galtojnë gjithë popujt, i lartë i vjen i thjesht të shpëtojë çka kishte vdekur. Krisht mbreti i drejt, lavdia të qoftë ty dhe Atit, me shpirtin shenjtë ngushëllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. Sot ditni lavdinë e Zotit, ai hyn në botë për të shëlbuar popujt. Psalmi 110. Mesia mbret dhe meshtar. I tha Zoti Zotit tim, ri në të djathtën time, derisa t'i vërë miq të tu, shtroj për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd Zoti do ta shtri nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i lartë i pushtet, në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga kraharori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, asesi s'do të pendohet, ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërmon mbretër i ditën e zemrimit të vet. Në udhtim ujë do të pi prej përrojit, prandaj lar do ta ngrej kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Sot ditni lavdinë e Zotit, ai hyn në botë për të shëlbuar popujt. Antifona e dytë. Rrugët e shtremta do të drejtohen, udhët e rrëpira do të rrafshohen. Eja o Zote mos vono. Aleluja. Psalmi 112. Lumturia e njeriu të drejtë. Luma e njeri që e druan Zotin, që knaqet në urdhërimet e tij. Fara e tij do të jetë e fortë mbi tokë, do të bekohet breznia e të drejtëve. Pasuri e mirëqenie në shtëpinë e tij, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve, ka lindur për të drejtët një dritë në errësirë, i butë i mëshirshëm është njeriu i drejtë. I ëmbël është njeriu që përdollen e huajon, punët e veta i kryen me ndërgjegjje, ai askurr nuk do të bjerë poshtë. Në kujtim të përhershëm mbetet i drejti, nuk i trembet lajmi të keq. E patranshme është zemra e tij me shpresë në Zotin, të fortë ka zemër nuk do të trembet, armiqtë e vet i bën asgjë. Është dordhën u fal skamnorëve, drejtësia e tij qëndron në shekuj të shekujve, balli i tij ngallit për nder. E sheh pakeqi dhe hidhrohet, me dhëmb kërcëllon e vyshkët, dëshira e mëkatarëve shkon huq. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Rrugët e shtremta do të drejtohen, udhët e rrëpira do të rrafshohen, eja o Zot e mos vono. Aleluja. Antifona e tretë. I madh do të jetë pushteti i tij, paqja nuk do të ketë mbarim. Aleluja. Kënga krahasojmë librin e Zbulesës kapitullin 19, dasma e qengjit. Aleluja, shëlbim, lavdi dhe pushtet hyj ton. Sepse gjyqet e tia janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja, lavdëroni hyjin ton të gjithë shërbëtorët e tij.
Të gjithë ju që e droni të vegjël e të mëdhenj, aleluja. Aleluja, mbretëron Zoti. Hyji ynë i gjithë pushtetshmi, aleluja. Aleluja, le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdia ti, aleluja. Aleluja, sepse erdhi dasma e qengjit. Gati është nusja e ti, aleluja. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. I madh do të jetë pushteti i ti, paqja nuk do të ketë mbarim, aleluja. Leximi i shkurtër nga letra e Shën Pali drejtuar Filipianëve kapitulli 4 rreshtat 4 dhe 5. Gëzohuni gjithmonë në Zotin, rishtas po ju them, gëzohuni. Mirësinë tuaj le ta njohin të gjithë njerëzit. Zoti është në gjatë. Na i trego Zot mëshirën tënde. Na e trego Zot mëshirën tënde. Dhe na jep shëlbimin tënd. Mëshirën tënde. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjtë. Na e trego Zot mëshirën tënde. Kënga ungjillore Magnificat, antifona. O yll që lind, shkëlqimi i dritës së amshuar, diell i drejtësisë, eja dhe ndriçoja ato që dergjet në errësirë dhe nën hijen e vdekjes. Kënga e Virgjës së Lume sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë, lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me harej brohorit hyjit, shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërptoren e vet të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rrëzoi prinsat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoi Izraelit shërptorit të vet. Duke e sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasarzve të tij në amshim. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. O yll që lind, shkëlqimi i dritës së amshuar, dielli i drejtësisë, eja dhe ndriçoje atë që dergjet në errësirë dhe nën hijen e vdekjes. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Krishtit shëlbues, i cili erdhi në tokë për t'i shëlbuar njerëzit, atij me shpresë t'i drejtohemi. Eja o Zot Jezus. O Jezu Krisht, ti ja tregove botës lavdinë tënde hynore nëpërmjet fshehësisë së mëshirimit tënd. Na jep jetë me ardhjen tënde. Eja o Zot Jezus. Ti mbi vete i more dobësitë tona. Na e trego mëshirën tënde. Eja o Zot Jezus. Ti me ardhjen tënde të parë të thjesht e shpëtove botën nga mëkati. Ndërsa me ardhjen tënde të dytë shlyeje çdo mëkat tonin. Eja o Zot Jezus. Ti jeton për amshim dhe mbizotron mbi gjithçka. Bëj që me mirësinë tënde të hyjmë në trashëgiminë e amshuar. Eja o Zot Jezus. Ti rri në të djathtë të natit. Me dritën e fytyrës sate shndriti shpirtrat e të ndjerëve. Eja o Zot Jezus. Aty yn që je në qiell u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi o Zot, ndikoja mendjes sonë, që sikurse prej engjëllit lajmtar njohëm i shërimin e Krishtit birit tënd, në përmundime e kryqit të tij, t'ja arrim lavdisë së ngjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekov, na ruajt për çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.